pure pure ma non ci fa. Stoim kryetarin e komunës së Bitis, zotin Safon Ali, për të marrë diplomën e nderit. Dy fjalë për të lloj diplome nderit. Këtë diplomë nderit si misionar paqe e meritojnë zakonisht njerëzit që punojnë në vendet më të vështira të botës për të sjellë paqe. E meritojnë njerëz të kryqit të kuq, e meritojnë mjetet pa kufi, e meritojnë gjithë paqëruesit të autobus që marrin edhe plumba për të qetësuar krizat e botës. E meritojnë ushtarakët e Kforit, e meritojnë policët e Ulesit, e meritojnë gjithë strukturat policore të Kosovës që natë e ditë vigjilojnë për të mbrojtur paqen nga terrorizmat dhe nga kriminaliteti. Është një ndër diplomat më të respektuara. Sot e merë bashkëputori juaj, kryetari i komunës, Sokol Halit. Një japim diplomën doktor Maru Kushani për t'ja dhenë. Falinderit. The power and authority which Almighty God, God the Creator, who has bestowed upon me in the capacity of the Honorary Chairman of Diplomatic Mission, and Dr. Sipchi Huisa, the Governor of Diplomatic Mission, in the midst of all the distinguished guests, eminent personality, in the witness of the holy angels of God, we confer this degree upon Sokol Halit. Të në kryetari të përshëndes të pranishmi. Kolegë kryetor të komunave që e njësët prezant, të pëtet, profesorës partive politike, ish kryetor të komunave,
respektuar proces se këtë e të klinjë për shumë rritë kore, profesorës përlesies, medjeve, dhe këtë në të shkëllëra, dhe lirik të torë, ndërruar për neshën zërën e zëtëritë. Në të reshën të imi ndërruar dhe i privilegjuar, dhe jasë të këne shumë pas ndërruar komisionit diplomatikë, i dëruar nga ishë diplomati shuar amerikanë, për mund si balkonit sëtëm, i ndjeri Richard Hofbrook, i cili për e të përmutëve në tashetë të realizuar edhe një Shqipëri e një Balkan pasuar, të përparuar në poqe, ke ishte më të jetin për balkonin në të reshë poqe dhe përparen, peace and prosperity. Kjo është më të jetë për Shqipërin, për të më të dëshmëresht edhe për Kosovën edhe për balkonin për të qitë. Për prosperitet dhe poqe dhe vitet angazhëm dhe lëbëm. Për ndryshe, i detë mbetën e ide, mbetën në ndra nostalgji idilike, por nuk u përqaptua nga njerët energjekte me shpirt aksioni. Kështu të është e Richard Hofbrook i të përmasë shumë. Natërështë, nuk mund të kondukë fjallimin të më kalenderus, pa përmandër dhe përkutuar disa prejemave gjigante të kukës o brukit, si presidentin Clinton, i së nishtë në pështetë si kërësori i diplomatit Hofbrook në misurën e ti për Balkanin, ata i citojë disa fjali të ti me rastin e vizitës kombe në refugjatëve të sëvorë të shumë. Ju kene i vuajtur mjaftë, o nuk dua që të kështë tjetër punë një kra, ose një këmë, ose një fëmi, i të si nafë. I shkriministit të një përë në aftë të thështë, zderë që kam kërkuar të ju në luftë, e kam o rrëllëra, kam kaluar muaj të po përpekër të galeshë pastrimin e të nekë Kosovë, duke gënuar dhe primin për të njësat në negociatën në pafëndë. Ndërsa, arkitekti pavarësijës Kosovës, president e Rukova, përsërështë të vazhdimeshë. Vizioni e ma që të kemi një Kosovë pavarër, demokratike, prosperuar me një shëshëri politike tolerante dhe me një ekonomi solide, të integruar në bashkimin evropian, në NATO, si do të vazhdojnë mërdojnë speciale në shtetit të bashkuar të Amerikës. Si u përndejë shumë të dhe. Në përton bashkullinë në tonë, qimësorë,
ne cuptor pace în nevoarțele, pace în ta și cu noi, pace în ta și care voi cu noi, pace în ta și rețel de votatorul democrației, ești este în tămarveșele, că vă drăgnite, că vă drăgnezoră, să se dășiroi ce o piese votă, să se țoate, era într-o vor, să dășiroi ce cât mai așa, dar concept ca familia era, de la universitate, de la cita. Eu cred că misiunea nu e, să se inicuitare în comune, transișne, misiunea nu e, ține eu tot, de pe mișeam în veceam, tot de tine, să-i pace, pe cetate de tine, să ne cetate de tine. Iar tot de pe parte, din sa comună de Tona, pe care comună se Zidane, pe care comună se Stomu, pe care comună se Rezani, e să vară să tăie pensiune în cepretare, să tot el ne părcrahie cu voi, dar tot el în gjithë ne părcrahie cu voi, sepse për ne misioni pace, sa është misioni i veçan, një misioni për cilët qytetarët e Kosovës, që vëtëm shqiptarë, për gjithë kanë përfituar, dhe ne nuk kemi zhjetë e tjetër për pas paces që të përfitojmë të ndërtojmë prosperitetin tonë në nëtatë. Pra ndaj Zotin Madhu Vishan, kryetari Akademis Paces Botërore, Zotin Shetty Vishan, dhe gjithë ju që i njëtu prezencër, ju përletroj shumë për ndjerën që nga këtë ndërësë që ju nuk është ndjerën e ndonë, është ndjerë që ju dhe njërëzve tamë, për kushtimit të tyre, dhe të është një obligencë që të mbaj shpacën, para gjithashtu është obligim dhe pasta është të vëndetë. Vëndetë shumë dhe të rrimë.